miliard euro, a duhet të gëzohemi për lekët e vakisë? Ata i se kuptojnë këtë pyetje, po ju kujtoj që në 26 nëntor të vitit kaluar, ra një tërmet ku vdiqën mbi 50 veta, nuk e di se më numrin e saktë, 51 veta, u plagosën pa fund dhe u shka, u dolën jashtë përdorimit shtëpia pa fund. Mbi 10.000 persona janë të pastre. Mbi 10.000 persona janë të pastre. Edi Rama, Ramsi, që atëherë e tha, do bëjmë konferencë donatorësh, ti kaloj detajet që mos lodhim dyrnjan, të kalojmë detajet, konferencë donatorëve u bë para një jave, bingo, 1 miliard 150 milion euro. Zoti Ramsi, pritet sjellin në Shqipëri, Ramsezi i Egjiptit. Tani, unë nuk po them që ato erdhën, dhe nuk po them që ishin të gjitha donacione. 90% e tyre sigurisht janë borxh, janë kredi, ju do thoni me interesat vogla, pra kredi të butat, shënë si ka, janë kredi që do i paguajmë ne. Pra, shumë pak, as 10% duket. As 10% nuk janë donacione. Nuk janë, dikute... 15%. 15%, po, 15% i bjeti e dona paka shumë, tani, shënë si ka, leki math shumë. Nuk po ju them si do menaxhohen po erdhën e gjitha këto, se do i shikoni vetë, do i kuptoni. Ka për të gjithë, pa me rakë, kur them ka për të gjithë, jo për gjithë ju, ka për të gjithë 5-6 veta, sigurisht. Tani, Kedi, pyetja është kjo. A duhet këtë gëzim se shofë gjithë dynjan, dhe mos ta që mbështesin mazhorancën, që gëzohen dhe thonë bravo Ramsi. Në fakt që janë lek vakije. Ramsesi. Se ndodhi një vaki. A vdiqën sa njerëz dhe ngjerën 10.000 të pastre.